Por mirë me shuf, se unë nxe po më duket, edhe na pushojmë pak. A ne? O muj. A din be a kone krue se di qa për uj. Ty be veç më të rajtë, s'di që. Një me, shumë re kom jetë thonë, gjithë ka jem shua ne, këne, po, uj, burim, në i krua, se di që kom po në i ka. Interesant. Hajt s'ka dert muj se dore edhe une. Ai ma zor është me i duru shkijet se, se eshtit. Që ky motor e ka lo vetin sot. Në ka pështu pa një therë në kamë. Po bre, a po shkoj ke shpejt? Ah. A, pa aty mas aksionit. Si vetima, ajtë. Shumë. Veç është mirë m'u ru tash e tutje. Jo, se s'besoj kush që në një. Edhe mu, aty në sherr sytë kurrë s'mi shohin mu. Po neve po veç ka mundësi që i metën. Çka metën? Motori ka para dukanit të metës. E kanë mujtë me pa dikush. Mm -hmm. S'besoj. S'besoj që i kanë rënë fije. Alla, unë menoj që milicia dhe tash e kanë arrestu metën. Po ishalla se ka atë në fokë me unë dajak. Po, bre, po, veç taksirati me, me, me bo për lëkur dashit. Po edhe me pas marrë, unë nuk besoj që ai fol sa. S'del pi ti kur të shenjonit. Nuk fol, nuk fol, po ma mirë është m'u rujt. Muj. Po ecëm kadale, sot gjithqysh duhet me taku shokët e organizatës. Po mirë atëherë çohemi sa ma herët e shkojmë i takojmë djemtë. Hajde, kadal, kadale. Ku met more Iliri se s'erdh me hangër bukë? Vëllai nonë me do shokë, tha po dalë. Ku, gjithë ditën me shokë. Kurse unë që një herë me hangër bukë qysh duhet. Po të një herë, mos më pas ardhë me ku më ulë me hangër bukë, mos s'ke mujtë me hangër kur ke deshtë. Tash, hajnë kur të mund. Le bre gru, kur t'ja atë bjen e ungjet. Baba, do naj sen tjetër. Jo, qika jeme tanë të mirat e zotit koka. Kush e ka qitë këto? Unë, pse, s'ja pasna qëllua? He, të pas, baba, po, ma të shijshme kurrë s'kom pa. Ju boftë mirë. Mi pas to që kom përgaditën, ty i kishtë to kështu. Nuk thom jo se bereqet është. Nuk duhet mi përbuz. Sot jam zatet me atë Idrizin. Moti s'e kom pa. Alo, gjallë ka Idrizi, a? A që Idrizi që ke pas thonë me shku e mi po? Po qaj bre, qaj Idrizi, vallaj, boll burrë i mirë i fort o kun. E çka tha? E qeli muhabetin për djalin, për Ilirin. Tha në koftë se pranon mu mi qasu ta kisha dhonë çikën menjëherë. A e kena po na najherë atë çikën se mu s'po më kujtohet. E joj në, si në komati. Pe kur një baba në burg, mo kërkush s'na sheli neve derën. Gjevo, është mirë ti me fol me Ilirin. E kallzom çka po të thotë. Vallojnë, shpia e Idrizit u konë gjithë sa për të mirë. Po për qikë tash nuk e di. Fol ti njëherë me Ilirin e masanej këqyrim. Ana një së flasë. Nësa kësmet pse ja? O të më tjeta, bacë. A je qysh je? Po më tjeta, bre bir, si je? Pa i mirë, mirë dej sot. A hiç nuk po më njeh? Asha zëtën, jo nuk po të njoh. Një mama pa. Jo, jo. Më ke harru garant. Unë jem djali i Sylës. Nashta ke ni që na kanë vra një vlla të vogël. Që djali i Sylës? Jo, asha zëtë, s'kesh të të njoftë hiç. A, ju ra dhe juve një djegë e madhe. Po, çka me bo? Çka me bo, bacë? Pabesisht na e vrajtën. Po, e maj men se dhe ti je konë të pame. Edhe, kogja do fjalë të mira e të mëdhaja i ke folë. Po, vlla jum konë. Nuk mujta me nejtë pa ardhë, se dekë e ranë. E, unë e di çka është me ardhë me të pa dikush. Pse bacë, edhe ty ta kanë vra dikën a? Pa i hollë me njekë, bre djalë i mirë. Kanë të veç nuk ka që nuk ka pas djegë. Po dikush ma të madhe e dikush ma të vogël. Po vlla ma kanë vra qikën në lule të rinisë. Baba i Qëndresës je a? Po vetë. Më duket, e ki edhe një djalë një legale. Kisha pas qef me pas, se kundërshtari e ka ma t'ranë me pushtu një popull, kur të jemi të bashkum. Po mirë be bacë, qysh po thu ti me ju përgjigj ne kundërshtarit? Të kallzon baci. Dhelpnës duhet me ju përgjegj me dhelpni. Ukut me trimni. Se duhet me ditë se dhelpna ka shumë marifete. E iriqi e don ma të mirën. Uku e han ata që është i butë si dhelme. Bacë, nuk e di ku po don me dalë me këto muhabete. Po du me thonë se fajin e ka tjetërkush, e pe han krejt dikush tjetër. E dije se djemtë e ilegales si po rrinë nëpër male, pa la, pa hangër, pa vesh, gjumin e bojnë si qetë. Ata Nuk e bojnë gjithë këtë sakrificë kundër meje ti. Unë nuk e di këto. Veç një di me thonë, bacë. Që kurrë nuk e lo pa e marrë hakun e vllaut. Veç kur të marr vesh, se kush ma ka vra vllaun. Edhe një po du me të vetë. Çka ta merr menja, kur kena me fitu lirinë? Lirinë kena me fitu kur të fitojmë betejën mes veti. Se lirinë kamkryq kërkush s'ta bje djalë i mirë. Bacë, hakun kam me marrë. E deka e vllaut tem, veç me gjak m'u la. Po ta kallzoj edhe një punë të hakmarrjes. Gjithë hakmerret i ligu. I ligu edhe hajrin, edhe sherrin me ta bo, sen nuk t'nimon. Ditën e mirë. Me të mirë.